Deputetit të kuvendit të Kosovës dhe veprimtarit të viteve 90-a, Zotit Rasim Selmanaj. Vjetë me parë, me tërtore për shumë këtë në atë kusë, si kur rasisht ishte bërë emër. Për këtë mendim, e kishin vetëm njerëzit që nuk ditin veprimet organizative që po bëheshin dragë syve të tyre dhe të pushtetit të atëhershëm. Me tërtore për njerëzit e idealit nuk ishte bërë emër rastësisht. Ai me vetdije kishte sfiduar jetën për të mbrojtur më të shëtin e kombi shqiptarë. Deri dhe digniteti i përdhosur i shqiptarëve ishte përkushtim jetësor këtij triu që pikërisht këtu në qendër të Deçanit vetrimrin e tij po kacafytej për të marrë hak ndaj policëve serb për veprat e tyre të liga kundër shqiptarëve. Mentori aty maji po i ngjasonte një vigani të popërsërishëm. I parëmatosur ai po futi në luftë mbasi herët por i vendosur që të merrte hak. E pabesueshme, por e vërtet, me tërtolej ende pa imbushur 18 vjetë në qendër të Çanit ishte kacafytur me policinë serbe. Dhe në këtë dramë, me së qindra njerëzish, aja rriti t'ja merte automatikun njerit prej policve. Me rrenjën e mentorit, filloj fuqishëm krijimi vetijes për luftë traumatosur kundër pushtusit serbë. Dhe jo rastësisht, filloj edhe krijimi celulave të para të UÇK-s. Dhe jo rastësisht këndodhi në Deçan, dhe jo rastësisht ky vend me qindrat e shmuarës e mija luftëtorës ka dhënë figura të shquara emblem të UÇK-s si Luan e Shkëlqen Aradinaj, Sali Çeku e Rustem Bruqi. Mentori nuk ishte vetëm nxënës i thjesht i gjimnazit Vllazërit Frashi. Ai nuk mjaftoi vetëm me literaturën e cenzuruar shkollore. Kishte dëgjuar dhe lexuar për prisit e legale skomtare Jusuf Grëvallën e Ismail Aradinaj. Në formimin e tij prej patriotit ri kishte ndikuar edhe figura të shumta kombëtare, duke marrë një herësh edhe bekimin e familjes për atë dhëmë që rënkonte për më shumë se një shekull nga thundra slave. Kështu, mentor Tolej po shndroi mit për gjeratët e viteve të 90-a. Në kujtesën e këtij populli, mentori sot e kësaj dite vazhdon të jetë figurë, por edhe mit për aktin që kishte kryer. Prandaj ne edhe sot duhet pranojmë se i mbetemi borx mitit të viteve të 90-a që mban emrin mentor Tolej. Ne sot po bëjmë vetëm pak për të, një shesh me emrin e tij në vendin e rënies dhe një shtatore që qëndron si përkënore lirie. Do të mbesim kujtesë dhe dëshmi në historinë tonë me tre. Qytetarët nderuar të Çanit, familje me tërtolajt, ishte shndruar në atë kohë në një bazë aktivitete shkëmtare duke bërë një kosisht frikë për pushtusin. Me dhjetra herë, kjo familje ishte pastisur dhe maltretuar. Agron Tolej, i vllai mentorit për aktivitetin e tij patriotik, në vitin 1997, nga gjykata serbe ishte dënuar me 20 vjet burg. Rënja mentorit nuk e kishte lekështuar familjen Tolej. Ajo kishte vazhduar aktivitetin pa llogaritur në sakrificat që mund t'i ndonin edhe me tej. Sot, pas 18 vitesh, sigurisht se kam me lehtë flas për këtë pishtar të lirisë. Shumë më vështirë ishte të flitej në vallimin e tij. Vështirë ishte madje vetëm të merrje pjesë në vallimet e shqiptarëve të rënë në vitet e 90-a. Por ky popull, edhe pse i parëmatosur asë kohë me guxim, ndërroi me pjesëmarrje masive në varrimet e Agron Ferizajt, Agim Kuklecit, Ismet Qorajt, Salia Drejxonajt, Muj Mehmetajt, Ragi Pasalmetaj, Syl Ukhajajt, Rasim Mulliqajt, Agim Panxajt, Naim Turkajt, Agim Pobataj, Violet Tërvi, për një talme më të mirë për Deçanin dhe shtetin e Kosovës. Lavdi dhe e përse mentor Tolej, lavdi gjithë të shmorëve të kombit. Hajde pas, gjithë e shtetë, të rashemë. Hajde kushinim atë gjohë. Hajde, s'ka da. Gjithë e shtetë.
Thank you.